Në një kohë kur turistët kërkojnë gjithnjë më shumë destinacione autentike me natyrë të paprekur dhe çmime të përballueshme, Shqipëria po shfaqet si një nga surprizat më të mëdha të turizmit veror në Europë, shkruan Claudia Bom në median gjermane Holiday Check. E renditur mes vendeve të njohura si Turqia, Portugalia, Gjeorgjia apo Indonezia, ajo po fiton vëmendjen si një alternativë më e qetë dhe më e egër me zeut. Me vijën e saj bregdetare që shtrihet përgjatë Adriatikut dhe Jonit, Shqipëria ofron një kombinim të rallë mes plazheve të kristalta, gjireve të fshehura dhe peizazheve malore që zbresin deri në det. Pikërisht kjo ndërthurje e bën vendin gjithnjë më të rreqës për turistët që kërkojnë pushime larg destinacioneve të mbigarkuara. Nga jugu i qetë me plazhe ende të paprekura deri tek qytetet bregdetare që po zhvillohen me ritëm të shpejtë. Shqipëria po konsolidohet si një nga sekretet e fundit të mesdheut, një destinacion që ende ruan ndjesinë e zhvillimit për herë të parë. Media gjermane Holiday Check ka rekomanduar një listë re destinacionesh për pushimet verore 2026, të cilat ofrojnë plazhe, natyrë dhe çmime të përballueshme, duke u bërë zgjedhje gjithnjë më popullore për turistët kudo në botë. Shqipëria, ky sekret i Adriatikut, po vlerësohet gjithnjë më shumë si një destinacion ideal për turistët që kërkojnë pushime të lira pranë detit blu të Adriatikut, me natyrë të paprekur si dhe plazhe ende jo të mbipopulluara. Via bregdetare ofron një përzierje plazhesh me rër dhe gurales si dhe gjire të fshehura e të egra, të përshtatshme për ata që kërkojnë qetësi dhe natyrë të pastër. Një prej shembujve më të përmendur është plazhi i Borshit, i cili mbetet një nga zonat më të paprekura, ku vizitorët mund të shijojnë detin dhe natyrën pa fluksin e turizmit masiv. Për familjet dhe çiftet që kërkojnë më shumë gjallëri, Saranda cilësohet si një nga zgjedhjet më të mira. Qyteti ofron një kombinim mes turizmit të zhvilluar dhe atmosferës ende të qetë me bare, restorante dhe plazhe të përshtatshme për fëmijë. Veçanërisht i veçantë është bregu me pjerësi të butë që e bën më të sigurt për familjet me fëmijë të vegjël. Perëndimet e diellit në Sarandë dhe Vlorë përshkruhen si magjik dhe mbreslënës, duke i kthyer këto destinacione në një zgjedhje ideale si për pushimet familjare, ashtu edhe për çiftet që kërkojnë qetësi dhe peizazhe autentike.